Kjo hile e thjeshtë e frigoriferit do t'ju kursej ushqim dhe sigurisht para. Çmimi i gjithçkaje është rritur dhe nëse e bëni vetë pazarin të përditshëm e ndini ndjesinë e pakëndshme të fenomenit. Dhimbja është më e madhe se shpenzimi i parave për blerjet e nevojshme është dhe ushqimi i shkuar dëm. Të hedhësh perimet, frutat apo ushqimet e tjera që s'ka duan, sepse nuk i përdore siç duhen të bën të ndihesh në faj. Si fillim, bani mend se është më mirë të blini shumë herë nga pak në mënyrë që gjërat të konsumohen në kohë dhe të freskëta. Së dyti, blini një enë të madhe plastike dhe fusni brenda saj gjithë ushqimet që janë pranë afatit të skadencës, qumshtin, avokadon, qepët apo çfarëdo lloji ushqimi që ishit gati për ta hedhur. Diku në enë shënoni me të madhe, duhen konsumuar shpejt dhe në momentin e parë që ju shkon mendja për të gatuar diçka, drejtohuni menjëherë tek ky grup ushqimesh dhe kështu do të kurseni ushqime dhe para.